Përshëndetje të dashur mëngjes të programit të mëngjesit. Jam unë Lorentina dhe jemi përsëri në Lulisht të Mbuçaj. Sot kemi zgjedhur që para jush të bëjmë prezentimin e një lloji të veçantë, një lloji që është mjaft i kërkuar këtu në Lulishtën tonë. Është fjala për llojen Pimelea furigenea, ka një emër interesant, është një lule pak e njohur këtu në Kosovë, por ata të cilët e njohen e din rëndësinë e saj dhe bukurinë që ajo ofron gjatë tërverës. Është një lule e cila karakterizohet nga degëzimet fillon nga pjesa e poshtme, mirë po duke e bërë krasitjen është arritur që të formohet një lloj tufe apo një lloj kurore në pjesën e sipërme. Por lloji i saj ka dhe bim, domethënë të cilat rriten nga pjesa e poshtme duke vazhduar në formë topi, e cila nuk rritet më shumë se 1 metër, 1,20 metra. Ja, pra këtë e kemi llojin e cila është krasitur dhe është arritur forma koke, siç njihet domethënë shumica e llojeve. Kjo karakterizohet nga gjethet, të cilat janë nga pjesa ku fillon degëzimi, fillojnë gjethet në formë paralele njëra pas tjetrës, kurse në fund të lule, në fund të degëzimit, gjithmonë e ka një lule, e cila një tufë me lule, ku janë të vendosura, domethënë lule të saj. Kjo është një lule mjaft e bukur dhe përveç që është e bukur, kjo nuk ka nevojë për shumë përkujtesje. Kjo kryesisht duhet të ujitet një herë në 2 javë, domethënë një herë në javë dhe varësisht domethënë edhe nga kërkesat. Zakonisht kur mbjellet nëpër vazo të betonit apo vazo, domethënë të cilat janë të përshtatshme për ambientet e jashtme, pasi që është një lule për ambientet e jashtme, është mirë që të shikohet dheu, domethënë kur të thahet dheu, atëherë bëhet e ujitja. Në këtë rast, si shpesh shumë, kjo ka dheun e lashtë dhe nuk ka nevojë për ujitje. Mund të vrihet edhe kur pjesa e gishtrenjeve mbushet nga dheu i lashtë. Për të lulëzuar sa më mirë, mund të aplikohen plera të lëngshme, të cilat i japin një pamje edhe më mbreslënëse gjatë kohës që lulëzon duke filluar nga muaji mars deri në muajin tetor, duke vazhduar kështu me një lulëzim mjaft veçantë, siç po e shohim tani që e kemi të ekspozuar. Këtë lule mund ta mbjellni kudo në kupshtin tuaj, mund ta lani në saksia, por nëse e mbjellni në tokë, domethënë ndryshon ujitja. Kjo domethënë ishte lulja Pimelea furigenea, një lule mjaft interesante, mjaft e bukur, të cilën ju sugjerojmë që ta mbani në shtëpitë tuaja. Kaq kishim për këtë javë, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, juftojmë që t'na ndiqni prapë javën tjetër, ku do të jemi në Lulishtën Mbuçaj. Mirëmbëjtje.